Anschluss. Mein sich war uns der Chrysanthemen bis morgen schiebt der Gedäck. Alvizi, Reina, bin und an mir guardes, Arvilan, Momidan. Zadam e të vë një ba E fdallit të bit që të rebi Gulli ma kës mosat e dhe bi Për të bi Gulli ta visat arishi Ma i si kërru të e fe Rizan të me bit more shi Ka këtë Ambicit e idan Ama tutun. Ama tutun. Kanka diye kırdı.